Përpara se të fillojmë, do lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zile që të mos mbisni as në postim të ri. Ky është horoskopi për ditën e martë 5 maj 2020 që Shqip sjell për ju. Njihuni me parashikime në astrologut italian Paolo Foz për punë, shëndetit dhe ndjenjën si do të ecë dita për të lindurit e çdo shenje. Ky është një përkthim ekskluziv nga Shqipi Shërbimit Astrologjik që përftohet në avans për lexuesit tan. Dashi, përpiqeni të shmangni takimet me miq shumë të ngushtë, pasi mund të zhvillohet një bisedë e cila nuk do t'ju pëlqejë as pak. Prioriteti për ju nesër është përkushtimin dhe vetes dhe të gjeni mënyrat më të mira për të ndjerë të kënaqur. Udhëtimet e shkurtra janë ide e mirë për këtë të diel. Temi, nëse nuk do të jeni në qendër të vëmendjes, kjo është më se e arsyeshme për ata që kanë ndryshuar stil ose për ata që kanë ndërmarrë një vendim të rëndësishëm në jetën e tyre. Mos i tregoni të gjitha planet për të ardhmen e afërt. Binjakët, do të befasoni nga sjellja e dikujt që e konsideroni mik të afërt. Ndoshta mund t'ju vinë një dhuratë të çmuar ose personi një fjalë të bëjë një deklaratë të fortë dashurie. Ata që janë çift do të zbulojnë se partneri e tyre është më xhelos se çmuar ta kishin menduar. Gaforia. Mos konsumoni ilaçe pa këshillën e mjekut. Ka shumë gjasa që përpiqet për ta kaluar një problem shëndetësor në kush është shtëpie, mund ta përkryqësojë situatën. Shpakni eksperimentet kreative apo rrugët e panjohura. Do të keni vëmendjen e durr nga partneri juaj. Luani mund të ndihen të mërzitur dhe të lodhur nesër. Punët e shtëpisë do t'ju marrin shumë kohë dhe do t'u vënë në provë durimin. Mund të konfliktoni me dikën nëse i përmendin të kaluar në errët. Ata që janë në kërkim të dashurisë duhet të tregojnë të kujdesshëm ndaj të huajve. Virgjëresha, mos u bëni pjesë të thashë themeve ndaj personave të afërt me ju. Respektoni sekretet e të tjerëve dhe asnjëherë mos u gjykoni njerëz nga paraqitja. Prioritetet për ju nesër do të jetë jeta personale. Ata që janë në marrëdhënie duhet të përpiqen të forcojnë besimin në lidhjen e tyre. Peshorja, nesër do të ndjeni të mbushur plot optimizëm, kaloni më shumë kohë me fëmijët dhe familjarët. Sportet dhe shëtitjet e gjata janë mjaft të mirëpritura. Ekziston mundësia që mund të keni ide brillante çfarë mund t'ju rriset të ardhmen tuaja financiare. Akrepi, tema e kësaj dite do të jetë dashuria. Mendoni parë se të veproni. Mos ndërmeni vendime të nxituara. Nëse ndodheni në një udhëtim të gjatë me familje, mund të keni momente të vogla konfliktuale. Në përgjithësi, kjo ditë do të jetë e vështirë, por e rëndësishme për jetën tuaj, sidomos për të dashuruarit. Shigjetari, ka shumë gjasa që nesër të kënaqeni pa mas. Mund të dilni me një mik të ngushtë ose me dikë që e pëlqeni dhe dëshironi të shprehni dashurinë së shpejti. Për ata që preferojnë aventurat, është dita e dur për të udhëtuar ose eksploruar. Pritjapi, do të vijoni të punoni për një projekt mjaft të rëndësishëm, i cili do t'ju sjellë të ardhurat të kënaqshme. Megjithatë, ndërkohë që bëni një të tillë, mos harroni planet familjare. Bëni kujdes kur bisedoni me të tjerë dhe mos i vini shumë në dukje arritjet tuaja. Ujori, kjo ditë do të jetë më së zakonshme për të lindur të kësaj shenje. Nuk parashikohet ndonjë event i veçantë. Nuk parashikohen probleme apo konflikte, por përpiquni të relaksoni dhe të kujdeseni për shtëpinë. Peshi, të lindurit e kësaj shenje do të fokusohen në përgatitjen për javën e ardhshme. Miq do të kenë dëshirë të dilin, të argëtoni, por do të respektoni dëshirën tuaj. Vijoni me planet tuaja dhe ndihuni të lirë për të eksperimentuar.